Shkrymtarja Elisabeth Carroll ka dëshmuar në gjyqë duke dhe në detaje si është përdhunuar nga ish presidenti Donald Trump. Në deklaratën e se në gjykat, ajo tha se filimish ka menduar se pon të andimon Donald Trump për të blirë veshë të brendshme grash në gjyqan luksoz në tishtë të thishë ditë shkarë gëtuese në New York. Ajo tha se Trump i kërkoj këshilla për të zidur një durat për një grua dhe sa jo e ndimoj me kënajsi. Por shumë shpet e gjithar syeja që isha gjallë në të moment, ishte për të larguar nga ajo dhomë, ndëshmështë të në gjyqin për padinë se për përdhunim. Jam këtu pasi Donald Trump më përdhunoj, dhe ku shkroba për këtë, a i tha se nuk kanë dodhur, a i gënjeu dhe dëmtoj reputacionin tim, dhe unë jam këtu që të përpishëm të rifitoj jetën time, u tha Carol, antarve të juris gjyësore. Ndërsa jo ullë në bankinën e dëshmitarës, ku shpeshu për lot në një reagim në rritët sociale Trump, për sëriti këm e ti, se pretendimi i zonjës Carol për, për një përdhunim të ndodhur në vitë 1996 shkretësish sa jes. Ishë presidenti Trump, nuk ka marrë pjesë deri më tani gjatë procesit gjyqësor, por avokatët e tij thanë se ndoshta mund të vendosë të dëshmojë.